Nuk jam ka me kuptu qysh nuk reagun asnjëri për banorëve, edhe ata që kanë afër, po të isha konën aty të paktën kurgjo kurgjo, ju kisha kundërvy Jozit shumë keq. Se e kom ndo do të të hapsinat me atë njeri, me Gjestin, do të të për 3 muaj, kështu që jam e shokume qaq sa jam për Jozit edhe për banorëve tjerë që nuk reagun. Do të thotë nuk reagun as njëri as me kap, as mu afru, as me kundërvy Gjestit, po të isha konën të paktën kurgjo kurgjo, ju kisha kthy të njëjtën mënyrë që ka kthy Jozi Gjestit. Do të thotë ignoranca dhe vazhdon, do të thotë bojnë gëzuar, festojnë, vazhdojnë hajnë darkën, thotë që kurgjë s'ka ndodh. Rezana as nuk u qupi venit me livrit, do të thotë për këtë rast që ndodhi. Këto dy zoja vish u shtetën në skrepiratët, ky që i thot vetit burr, do të thotë Learti, as nuk u afru, do të thotë paramendoje, do të thotë a janë njerëz këta, ka njëherë më habit fakti qysh Zoti i krijon njerëzit për mishit edhe për ashtit. Do të këta, po nëse s'kan as shpirt, as zemra, as kurgjë hiç.